shkupi po tenton të përzjej Greqin në spionaj, shkruan gazeta Katimerini. Gazeta fton në burimet të qeveris greke, si pas të cilës nuk ekziston përzjeri të qfardo përfaqësuesi të saj dhe se afera është e fabrikuar. Jo zyrtarisht transmitohet se njërin nga të arrestuarit herëherë është takuar në Halkidiki me njerëz të shërbimeve sekrete greke duke ofruar informacione nga kamar edhe para, theksohet në komentin e Katimerinit, ku pohohet se me publikimin aferës së spionazhit me përmendjen e Greqisë nxitet anti-helenizmi. Në komentin shtohet se për opozitën operacioni ka pasur për qëllim të ruaj atmosferën e frikës tek popullata, ndërsa përmendet edhe rasti i ndalesës për hyrjen në Greqi të këngëtares Suzana Spasovska dhe gazetares Ivana Kostovska.